Profesor Dr. Nezir Kraki mbajti ligjërat me temën strategjia kombëtare, a e kemi, para komunitetit intelektual dhe të interesuarve të tjerë në Gjakov. I ftuar nga shoqata intelektualve Jakova u zhvillua një debat interaktiv. Fillimisht Rushdi Sefa e prezantoi një jetëshkrim të shkurtër të profesor Krakit. Nezir Kraki është aktualisht ligjërues i shkencave politike në Universitetin Paris, në Paris, dhe drejtori i programeve akademike në shkollën private të biznesit e NACO në Lille. Ai ka më shumë se 10 vite që jeton në Paris, ku kishte shkuar për studime master dhe doktorat në fushën e shkencave politike pranë Universitetit të Parisit. Në vitin 2016 është specializuar në vendimmarrje strategjike në Universitetin prestigjos të Stanford në Kaliforni, ku ndoqi dhe krijoi me sukses programin Strategic Decision and Risk Management. Vitet e fundit, zoti Kraki ka qenë i përfshirë edhe në projekte dhe misione sidomos Kosovë dhe Shqipëri. Në vitin 2011 u angazhua si ligjërues i ftuar në programin Brain Gain në Departamentin e Shkencave Politike në Universitetin e Prishtinës Hasan Prishtina. Gjatë vitit 2013 ishte rikthyer në Kosovë me angazhim të kohëpaskoshëm si koordinator programi dhe ligjërues në Institutin Kipret të Prishtinës. Në vitet 2015-2016 zotni Kraki ka punuar si këshilltar i lartë për politikën e jashtme rajonale me theks çështjet shqiptare pranë Ministrisë së Punëve të Jashtme të Republikës së Shqipërisë. Është vazhdimisht i pranishëm në opinion përmes analizave dhe publikimeve të tij rreth faktorizimit të shqiptarëve në përgjithësi dhe shtetbërjes së Kosovës në veçantë. Profesori i shkencave politike të Universitetit Paris Est në Paris tha se mungesa e një strategjie na ka shkaktuar shumë probleme. Kam pas fat gjatë shkollimit tim fillestar, fillorët, mesën me kalu edhe në për shkollat e Gjakovës. Jam nga Juniku, jo shumë larg nga këtu. Siç e tha dhe profesor Rushdeu, kam shkuar në Paris para gati 11 viteve me qëllim me u formu, me u zbut, me u rafinu, edhe me u aftësu në mënyrën më të mirë të mundshme. Jam shumë i lumtur që deri diku ja kam arrit. Edhe jam shumë i lumtur që nuk e kam harru, edhe se kam plan me harru as origjinën edhe as hallet tona të cilat edhe mua dhe shumë njerëz tjerë na kanë shtyr me shku jashtë me lyp shpresë ose opsione tjera. Kështu që jam shumë i lumtur që jam sot këtu, edhe du me falenderu posaçërisht kryetarin e shoqatës juaj. Gjakova ka qenë djep i intelektualëve. Po shoq disa nga ju i njoh si emra, si figura. Unë ndihem sot shumë i vogël pranin juaj, fatkeqësisht hallet tona si shqiptar. Unë po konsideroj temën mbi emrin kombëtar, strategji kombëtare, po e marr si këmbë në Ballkan, Kosovë dhe Shqipëri. Pastaj mund të flasim për strategji shtetërore, se ne shqiptarët jetojmë, i kemi 2 shtete, po jemi edhe goxha vendimarrës edhe një shtet tretë, siç është Maqedonia. Kështu që sot mëngjes isha në radio këtu, në radion e juaj lokale, Radio Gjakova, dhe folëm pikërisht për këtë, dhe bëm një si lloj hyrje në temë për strategjinë tonë si këmbë apo si shtet. Kisha dashur me rikujtu një herë, ju jeni gjithë, edhe unë kam jetuar në sistemin jugosllav. Këtu më kujtohet shumë mirë, edhe unë kam shku një pjesë të shkollimit e kam kryer noda. Domethënë, kam kalu nga Jugoslavia në luftë, në UNMIK, në Kosovën e pavarur. Këto 3-4 sistemet e fundit i kam njoftë edhe unë. Kosova dhe shqiptarët në përgjithësi e kanë pas fatin e keq me udhëtu në histori, po flas edhe shqip, po flas shqip thjesht, më falni, se nuk du me t'inglu as karikaturë gjësore, as po flas si që flasim Shqipen në Gjakova apo Njërik, që mos mazini për të madhe. Shqiptarët kemi pas fatin jo të mirë që të udhtojmë ndaras në historinë këtë shekullin e fundit. Udhëtimi, unë kam qujtë udhëtim atipik me hallet njëjta. Hallet i kemi pas njëjta, por udhëtimet e ndara. Me njëherë pas luftës, as në UNMIK, as tash me pavarësi, fatkeqësisht. Strategji kombëtare kemi pas shumë të qartë në Jugosllavi, ku edhe organizonim manifestime, edhe e dinim sakt pse
hapi Universiteti Prishtinës, e dinim sakt kontributin e edukimit, mësuesve që vinin nga Shqipëria, e dinim sakt cili ishte armiku, e dinim sakt cili ishte qëllimi, kishim qëllim lirin, me vetësin. Tash kur i marrëm ato, sot nuk kemi strategji. Sot unë kam punu në Ministrinë e Punës së Jashtme të Shqipërisë, një kohë kemi tentuar me përpunu një platformë pan-shqiptare dhe platforma shqiptare në Maqedoni, për shembull, kam qenë i kyçur në ato shkëmbime, bisedime para se më bë publike. Që platforma e fundit që u ambullsoi shqiptarët në Maqedoni me gjetë një gjuhë përbashkët, Shqipëria ka pas para 4-5 vite një strategji relativisht qartë të rifaktorizimit shqiptarëve në Ballkan. Sot e njëjta Shqipëri, i njëjti kryeministër, si duket nuk e kanë më atë strategji, nuk e kanë më atë platformë si prioritet dhe pasojat veç kemi fillu t'i hetojmë, t'i ndihmë këtu. Për atë arsye thash që Shqipërisë, e kam thënë edhe në Facebook për disa javë, Shqipërisë kemi pa sherën shumë 45-ën, nuk do t'ishte mirë t'ja shohim sherën edhe tash në 2020-ën. Sepse ne kemi prit që Shqipëria t'na kuptoj, jo Shqipëria t'na shes si një copë territori, si një copë problematike territoriale, e cila duhet ose të coptohet, ose të renegociohet, ose të shpërndahet, ose të i bashkohet. Asnjëherë s'kemi qenë kundër bashkimit, por bashkimi dy pjesëve jo funksionale krijon një pjesë gjigante jo funksionale. Kështu që duhet të paktën njëna pjesë me funksionu. Për momentin, mungesa strategjisë Shqipëri, mungesa strategjisë këtu, na ka fut, ose është duke na fut në një cikël që unë po e quaj të mjegull politik. Si shqiptar nuk na konvenon, por mendoj unë, t'i rihapim temat për cilat ne kemi konsideruar që janë mbyllur. As temën e Kosovës, as temën e bashkimit për momentin. Strategjia serbe e ka që 2 shekuj në top temave i ka shqiptarët si njësi, si të përbashkët i sheh. Qëllimi tash me qeverisë serbe është që të na bashkojnë në hall. Hallet e Kosovës dihen, Shqipërisë dihen, qëllimi i Serbisë, sipas mendimit tim, është që ata kanë strategji, për fatin tonë të keq. Strategjia e tyre parashet që sa vite që shqiptarët, çështja e Kosovës mos konsiderohet si Kosovë, por si çështje shqiptare dhe të negociohet me Shqipërinë. Kjo nuk mund të funksionojë. As nuk duhet të proklamohet, as nuk duhet të përqafohet si tezë, sepse e eklipson definitivisht Kosovën edhe si çështje, edhe si rrugtim historik, na e devalvon, na devalorizon edhe luftën edhe sakrificat tona si Kosovë. Plus kësaj, duke ditë që Shqipëria është shumë brapa, si në realizimin e kushteve për BE, si në realizimin e funksionalizimit shtetit të së drejtës aty brenda për brenda. Në shumë aspekte, Serbia e di, edhe Armiqstan më të vjetër, ata e din gjithë që nëse Kosova dhe Shqipëria futen në ciklin e supozuar ose të shpresuar të bashkimit, neve si shqiptarë na merr 20 vite ose 30 vite. Dhe as nuk mbyllet, as nuk kemi siguri që do mbyllej. Ai kritikoi edhe politikën në Shqipëri karshi Kosovës. Si këshilltari Ditmir Bushatit, ai tha se në vitin 2015 jemi munduar ta definojmë një strategji për ta zhbllokuar situatën, por tash politika në Shqipëri ka strategji të tjera. Ndarja e Kosovës, pjesa gjysma e minjerave të shkojnë në Serbi, një pjesë, një copë toke Luginës Përshevës të vinë në Kosovë, por e njëjta paketë parashet bashkimin me Shqipërinë. Këto nuk e dinë shumë njerëz ndoshta, por kjo është pjesa dytë e paketës e cila negociohet sot, për cilën presidenti i Kosovës paguan kompani lobuese në Francë, në Gjermani, për cilën dhe Edi Rama, si kryeministri i Shqipërisë, manevron ose
tash sa ajo është bind fatkeqësisht që ka rol historik. Edhe kur një lider kalon nga faza liderit normal, lider populist, tani lider autoritativ, nuk ka shpëtim aty, ai me siguri preket nga virusi megalomanis, që në politikë është shumë i rrezikshëm. Njerëz, lider megaloman, një lider që janë bindur se historia do t'i shenjoj, historia do t'i njeh, historia do t'i gjej vend, ka pas gjithmonë Evropa dhe Ballkani. Sot kemi plot Putin, Erdogan, ka plot lider që mund të jenë pozitiv për shtetet e tyre, në fat shkurt, por në fat gjatë i shkaktojnë dëm jo veç vendit, po edhe rajonit. Fatkeqësisht sot i kemi këndej e andej disa lider që janë bindur se janë duke zgjidh një çështje shekullore. Në fakt s'është e vërtetë. Nuk mund zgjidhet çështja shqiptare nëse i lëvizim 3 kilometra tokë. As çështja serbe. Ne gjithë e dimë se edhe serbë jetojnë 5 shtete. Sigur shqiptar. As serbë nuk do ta konsiderojnë kurrë çështjen e popullit serb si të mbyllur nëse Mitrovica Veriora ose Leposavici shkon andej. Kush e proklamon këtë tezë është totalisht gabim, sipas mendimit tim. Kështu që nuk ka kjo strategjia e mjegullt e momentit këtu, për cilën unë po e denoncoj çdo ditë gati. Disa po më kritikojnë se po denoncoj nga Parisi, po atë mundësi e kam me denoncu të pakta. Edhe kam luksin thojza me qenë totalisht i lirë, edhe objektiv kur flas për Kosovën dhe për hallet tona, sepse nuk e kam asnjë varësi nga asnjë parti, nga asnjë individ, nga asnjë institucion këtu. Dhe kjo ma jep kjo s'ka çmim për mu, si intelektual i ri, me hall Kosovën, se vjen edhe për një familje që historikisht ka qenë e internume, e diferencume, ose da kemi qenë gjithmonë si zonë, dhe Juniko dhe Gjakova si zonë e shkelën, por unë jem duke denoncu me sa po mundem strategjinë, edhe ligjërata me student atje, kam fut disa ligjërata që kanë temë Kosovën, integrimin e Ballkanit, Shqipërinë e këto. Sa të mundem, po flas për disa strategji, për nevojën e një strategjie tjetër, pak më të qartë, edhe nga Brukseli, po edhe nga ne. Sot Brukseli nuk ka strategji për Ballkan. Gjithë liderët në Bruksel, gjithë liderët evropian, të Francës, Gjermanisë, Anglisë, Austrisë, të Belgjikës, që kanë qenë të kyçur në dosjet ballkanike, ata s'ekzistojnë mo, s'kan asnjë rol. Kur rikthehet Bernard Kouchneri në Kosovë, ai vjen si turist. I paguhet 60.000 euro prezenca këtu, zakonisht, disa fotografi, pa ai nuk e ka asnjë peshë, asnjë rol, as Franca, as në asnjë vend botës. Liderët aktual në Evropë nuk e kanë Ballkanin prioritet, as Kosovën. Se u tepru 20 vite rresht. Na kemi 20 vite. Franca ka 20 vite që i thot Serbisë, i thot botës, Rusisë që Kosova është mbyll. Mos kërkoni, i thot Serbisë mos kërkoni mo. Kosova është mbyll, hajde diskutojmë për pakicën serbe, disa favore për serb. Tash jemi çuna, jo, Kosova s'është mbyll. Çka presim tani? Çka presim nga Franca ose Gjermania? Kur ti vetë si shtet, si institucion ose si presidenti një vendi, shkon edhe thu, jo s'është mbyll. Po ne duam të vazhdojmë negociatat, të vazhdojmë bisedimet për çështje jetike, për marrëveshje gjithë përfshirëse. Na veç kemi negociu, kemi lëshu ballë deri tash. Mos pasja një strategji na ka shkaktu dome shumë të mëdha, se kur lexohet raporti i BE-s, raporti i fundit që ka dalë vjet, faqja e parë, mjafton me lexu faqen e parë të raportit, edhe aty e shihni që Kosova ka zyrtarisht 2 shtetësi, 2 menaxhime, 2 lloje tabelave për kerë, 2 rryma, 2 furnizues, 2 kode. Gjitha janë zyrtarisht në shkrume të pranuara. Veç ajo listë, veç faqja e parë e raportit e dëshmon që Kosova në fakt është shtet jo funksional. Nëse marrim shtetin, definicioni klasik të një shteti që duhet me ditë ku i ka kufit, duhet me pas sovranitet edhe në kësaj përket kodeve dhe identiteteve edhe
etiketave shtetërore. Na s'kemi ende lloks as nevojë të heqim dorë me njëherë nga identiteti ynë, shkaku i cilit edhe kemi vujt dhe i cili na ka mundësu me gjithat me mbijetu. Kështu që si strategji kombëtare mendoj duhet ta kemi faktorizimin e shqiptarëve ku do të qofshin këtu në Ballkan, se jashtë ne po arrim pak a shumë me u faktorizu, po jemi shumë pak. Nuk peshojnë shumë Parisin me 12 milion banor, kështu që në Ballkan mund të peshojmë shumë më shumë. Kështu që strategjia e munguar kombëtare për cilën Shqipëria do të duhet ta kishte rolin kyç, është duke na shkaktu vonesa dhe një farë lloj stagnimi. Këtë stagnim Serbia sot po e përdor. Kur del Vučići thotë që shkaku i takses është shkaktu krizë humanitare në Serbi, ajo është absolutisht e vërtetë. Po ai thotë ato në Gjermani, në Paris, në Londër, edhe normal që krijon e prek edhe emocionalisht gjermanin e francezët. Është krizë humanitare, dhe termi frikson. Edhe tani normal që ata lypin që Kosova me lëshu pe, se është duke shkaktu krizë humanitare, njerëz nuk kanë, ju kanë ullë rrogat, ju kanë ullë të ardhurat në Serbi, shkaku i Kosovës. Ua, po mirë që kemi atë luks në atë kapacitet me shkaktu aq dëm në Serbi, si se pas kemi ditë edhe ma herët. Nuk e kemi ditë ma herët, se kemi pas strategji. Strategjia vetme në Kosovë ka qenë i farloj mbijetese politike, jo e popullit ose e Kosovës, po e disa njerëzve, e disa strukturave, disa njerëzve, disa klikave, kështu që tash isha në ambasadë Kosovës në Paris për festën e pavarësisë, e më tha njoni aty konsolash, s'ti që ka banë për lejnë se Kosovë, tha, po shkruun, tha nas, po mundem më angazhu debat, se na, po na kuptonë. I thash, ju rejnë qetë, ka kush rrezikon. I thash, s'po muj më udhuru mo, se u bo 20 vjetë. Thash, kur i bot ka 3 shtëpia në Vetërnike, në Pejton, që su naltë. Se i morë diplomat, krejti blet titut, krejti bot. Thash, a, dini me undarje? Se u bo 20 vjetë. 20 vjetë është një gjenerat. Njerë që kanë lidh vitin 2000, i kanë sot 19 vjetë. Dhe më thënë, personi i re që i ka sot 19 vjetë në Kosovë, gjithë jetë e ka pa agregat në trotuar. Masi ne e të prumë me 20 vite, tash aty e njerës që me nguti ta mbyll dikush dosjen e Kosovës. Kush lëshon pe? Këta. Okej, hajtë. Hajtë, shko të ata, shko lypa nej. Kur kemi shku në Bruxelles në 2013, kemi shku me shbloku Serbin. Serbia është bloku, ne kush është kemi marë. Absolutisht asë një sinjal pozitiv, asë një nënshkrim, asë një datë, asë një... Nuk kemi qasje asë në bursat e Erasmusit, asë sistemin e shkëmbimeve me student, si Kosovë. Dhe më thonë, 2013-2019, ma shumë se 5 vite, 6 vite tash përbohem, a duhet me bo dhe 5-6 vite, edhe 15 vite, 16 vite tjera, me kuptu që kjo qasje nuk funksionan? Unë gati jem dorëzu, po pranim më dorëzu, me kuptu arsyen pse. Unë ju garantoj që çdo person që tu me dalë me mikrofon me marrë pyetje njerëz, krejt e din që kjo është gabim. Krejt e din që halli i një Kosovari 19 vjeç sot nuk kuptohet as nga presidenti, as nga kryeministri, as nga qeverit, s'është kuptuar asnjëherë. Tash del Edi Rama dhe thot që Kosova dhe Shqipëria dhe në njëjtin qati. Unë skuqem kur shoh njerëz që pa prit mas shëndrojnë patriotën kombëtar, edhe që zbulojnë Kosovën 2015 ose 2018. Kosova ka vite që ekziston, hallet tona kanë qenë këtu, e Shqipëria ka qenë aty ku është. Ka 30 vite që dështonë që ngel në vend. Unë i kam thonë dhe Ditmir Bushatit në zyrën e tij se ai e ka pranu, thani zërë, nuk kemi unë takime me njerëz të NATO-s, nuk di çka t'ju them për Kosovën. Nuk e kem as një dokument, as një not
diplomatike ose diçka që e sqaron Kosovën. Krejt funksionarët e Shqipërisë, Kosovën e shohin si diçka egzotike. E ne mendojmë që ata flajnë e qohen me neve në mendje, ose me synimin sikur ne që e kishin. S'është e vërtetë, fatkeqësisht. Tash, nuk mund ta marrë si seriozën, as propozimin që vjen prej atje, as lot të krokodillit që ai mundet me ide për neve. S'ka absolutisht kuptim. Ne i kuptojmë ata shumë më mirë se ata neve. Tash, dëshira për me mbet një histori të Ballkanit, sikur Aleksis Tsipras i Greqisë me Zaevin e Maqedonisë që po mbesin tash në farformën historime në shkrimin e marrëveshjes së presme, nuk duhet me qenë kundërproduktive për njerëz që kanë vujtë, që kanë jap jetën, njerëzë, vite. Nuk kemi mundësi me jap më shumë se ç'kemi dhënë deri tash. Vetëm shqiptarët janë trethuar me shqiptar. Shqipëria është e kufizuar vetëm me shqiptar. Kosova, gati vetëm me shqiptar kufizuar. Tash a mundemi me shku edhe më mbrana jo. Unë nuk shoh sot rrugdalje tjetër përveç stopimit sa më të shpejt, ndalimit sa më shpejt, krejt kësaj që është duke ndodhur, edhe ridiskutimit njerë brenda me gjetë një vi, platforma dialogut që për mua është si hartim me shkrim. Ata janë mbyllë kanë pas një 2 muaj kohë me bërë si hartim me shkrim, platforma dialogut, kanë bërë një listë me dëshira, e ato sanet që duhet diskutu diku tjetër. Shpenda Ahmeti, unë mëj me pas respekt për to, po posti i tij është fiktiv për mua, nuk ekziston. Realisht nuk ekziston. As ai grupi i dialogut nuk ekziston. As një rol nuk e ka. Vetëm një rol që e kanë me ditët kur ti marrë dhe parat që është duken nga buxheti. Veç aty shihet ekzistenca aty. Se realisht as në korridorët BE-s nuk peshojnë, lemon zyre. Kështu që ata duhet me umbledh tjetër formë, Ramushi me pas, tash Ramushi po del si shtet tjetër, Hashim Thaçi si shtet tjetër, këta PSD si shtet tjetër, 3 shtetën as mund të me i pas këso. Mitrovica me Serb shtet tjetër, 4-5 shtete s'kem luksim i po. 4 vija, 4 strategji. Njëri për kufi, tjetëri kundër. Njëri për taks, tjetëri kundër. E ko pasko vjen ai dozë totalisht e pavetdijshme për Tiranës, me kontribumet e me këtu. Me sqaru diçka. A Tirana se ka kuptu hallin Shkodrës, beja kupton Prishtinës. S'ka mas gjë kundër Tiranës, po unë jem shumë i mlefosur që ata kanë kaq talent me dështu. 30 vjet me dështu. Duhet ko gjatë talent. Duhet me nuk e di si kanë arrit me zgjedh njerëz që programojnë dështimin e një kombi. Nuk e di si mendoni ju, personalisht e shoh shumë urgjente stopimin, ndalimin e krejt që është, jemi një farë ondre, ne ju jemi veç shikues, fatkeqësisht, për momentin. Mundet me na ndodh diçka shumë e keqe, e parushme. Nëse ndodh ajo që e thash fillim, që Kosova me pranu, që Kosova me lyp mos njohje tash. Ne kemi ndalum me kushtetutën, me planet historik, ne kemi ndalum me ligj, ndalum me kushtimisht. Termi shqiptar s'figuron në asnjë tekst. Kosovar, okej, 10 vjet rresht, Hashim Thaçi ai personalisht e ka qujt gati turpshme kur dikush Kosovë është deklaruar shqiptar. Tash i njëjti lyp që në fakt e pranon që Kosova s'mundet me ekzistu veç vetë. Se Edi Rama pas ka tregu. Këto kanë qenë argumentet e Vuk Jeremiqit në OKB. Fjalimin e parë, kurse e shpallim në pavarësinë, ai shkoi në OKB. Fjalimin e parë që kanë bajt, pa thënë Kosova do ta shihni. Këta do dështojnë. Kosova s'mundet me ekzistu si shtet, do ta shihni mas disa vite. Aty do jetë djepi i krimit, korrupsionit, edhe do jetë dosje në shpinën e juaj. Po vje keq, po i kanë dalë gati 90% e fjallë. Sot, Kosova është
e ka humbur rrugën dhe Kosova tash vetë deklarohet që nuk funksionon si Kosovë. E vetëm një mënyrë me ekzistu Kosova na qenë ka tash me coptu pak edhe me shku me Shqipëri. Ne s'kemi qenë ideja e shkëmbimit territorëve atje në veri me Preshevë ka qenë kur ide absurde. Po është dash me u nxjerr si kart 2005 me Atisarin. Edhe ideja e bashkimit o dash me u nxjerr atëherë si kart. Jo tash, momentin më të keq politik. Amerika s'është më as Amerikë, me atë aksidentin demokratik që ka ndodhur atje, që ka sjellë në shtëpi të barë një person që me mosh mentale 12 vjeç. Ne s'mundem me llogarit në Amerikë. Ose duhet ta aplikojmë strategjinë si Izraeli me Obamën. Izraeli ka sabotu çdo përpjekje të Barack Obamës për bisedime 8 vjet rresht, derisa i kreva 2 mandate. Kur shkoj? Okej, ta që kanë rifillu kolonizimet atje në programi me administratën e re. Ne mund ta kemi edhe ata strategji. Pse jo? Ti sabotojmë, ti bllokojmë gjitha përpjekjet, të hiqemi nga bisedimet deri sa të shkon Trumpi në shtëpi. E tani me shpresë që dikush tjetër na shë me sy tjetër. Për momentin Kosova është si hal në sy për çdo diplomat, për çdo funksionar jashtë. Nuk ka njerëz ku më marrë me këtu. Ka halle tjera, Franca ka halle tjera, çdo ditë protesta. Tash më shku dikush te Macron mi thon Kosova, çfarë po mendon Kosova me Serbia, me a jap një pjesë, me ai thotë shko bëni çka doni, a jeni tu apo bisedoni, nëse gjeni pajtim, shkoni krejt në Serbi. Nëse është opsioni juaj, ne jemi okay. Se i par disa artikuj, ja Franca, plani Francës i Rusisë i Amerikës. S'ka plan Franca as Rusia as Amerika. Plan kanë këta këtu. Serbia ka plan strategjik sakt, Serbia din fix. Serbia me 2 vazë lulesh në Ur Tibrit ka arrit me bloku Kosovën në nivel të gjys. Ajo është strategji kombëtare, jo. Ne tash me taks, po taksa shumë mirë ishte ideja. Shumë mirë. Po tash takset duhet dikush me pas tash mend me menaxhua taks, se taksa është si mjet shtrëngues. Jo me loni 100% non stop tash, më u prish me krejt. Po duhet me lyp diçka. Po e lëshojmë takset prej 180, të jam respektojmë këto 2-3 pikat e para, unë po ulim të 70%. 3 pika tjera, 40%. Edhe të bëjmë një deadline, një datë, deri në fund vitit, po heqim krejt taksen, me kush që Serbia të paktën më respektu marrëveshjet e 2013 se këtej. Ky cikli i mbrapsht do mbyllet para se me na hap cikli i ri politik ballkanik në cilin do humbim edhe edhe do mjegullohemi kështu si këmbë, si popull, si shtete, 2 shtetet, edhe nga i cili kur dalim me gjaz do ketë as BE, as NATO, e ku me di që do ndodhë. Edhe kjo neve na çon deri në 2035, në 2040. Nuk kemi kohë. E keni pas sa ka marrë kohë Maqedonia me Greqi? 27 vite blokadë. 27 vite për një nënshkrim. Maqedoni Veriore ka qenë propozimi që 26 vite. Edhe që? Do të 27 prej 2005 Maqedonia është shtet kandidat. Sot jemi 2019, që 15 vjet Maqedonia është shtet kandidat për BE, po të mos kishte qenë konflikti me Greqi, ajo sot ish anëtare e BE-s, bashkë me Sloveninë ose me Kroacinë. Kështu që doset në Ballkan kur qelen anormaliteti bëhet normal, konsiderohet si normal. Sikur fusnota kjo fluska e Borës që s'po shkrihet më. Fluska e Borës aty poshtë, Kosovo, është normal tash. Në BE nuk e pengon askënd. As Spanjën, edhe mos njoja prej 5 vendeve të Evropës, BE-s, se ne kemi gjetë, ne jemi pajtu me të, edhe BE-ja ka gjetë opsione si me avancu Kosova drejt BE-s, pa të pranu BE-ja. Tash, ata si pengon më kjo formulë. Edhe është normalizu anormalja. Kur normalizohet anormalja, s'merret kush me të. A merret sot kush me Çipro? Çipro është fut gjysma ishullit në BE 2004. E kemi temë çdo vit në fakultet. A merret kush me Çipron turke? Jo.
2004, në bu 15 vjetash, është një pjesë evropiane, ku fini aty me gjemba, pa gjemba, mëz vetë. Smeret këshmete. Ne duhemi të merremi vesh urgjentisht me njëri tjetrin dhe t'i ndalim këta politikanë, sepse edhe ashtu jemi shumë vonë. Në pyetjen se kush janë figurat politike ose shkencore që do të mund ta zgjidhin këtë situatë, ai nuk përmendi emra, por tha se edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri ka njerëz të ndershëm që mund t'i dalin zot vendit. Jo, nuk isha preferuar me përmend emra. Ka fatmirësisht populli shqiptar andej kufirit, ka intelektual, ka njerëz akademik, njerëz me kredenciale dhe publike, njerëz që janë kështu të pandotur nga rrethanat e politikës ditore. Ka dhe në Shqipëri dhe në Kosovë, fatmirësisht. Fatkeqësia ka ndodhur që nga ai që thashun gjatë intervenimit, uzurpimi i roleve kyçe nga njerëz jo adekuat ose nuk ka shku, po, jo kompetent, uzurpimi ka shku edhe deri te titujt akademik më të lartë, tash njerëz që kanë integritet moral, intelektual, personal, nuk din veten komod, në kur shumica rreth tyre çoroditet. Që ata ose janë tërheq vetvetiu, ose i ka shty sistemi drejt exitit, drejt daljes, kanë sot shumë zër të vetë deklarohen. Ka plot që munden me vetë deklaru, po duhet sistemi ose partit ose struktura socio-politike me ja prasë ose shansin dikujt, me kërku ndihmën e dikujt. Sot ka shumë pak parti ose njerëz që janë në rol në poste kyçe, cilë pranojnë që kanë nevojë për ndihmë. Dhe kjo është, po, fatkeqësisht. Ne gjithë dim që ata kanë shumë nevojë për ndihmë, po ata janë të bindur për të kundërtën. Kështu që nuk është ndonjë subjekt politik që mund të udhëheq. Jo, subjekte politike ka në Kosovë, edhe në Shqipëri subjekte politike ka, ato subjekte politike si këtu si atje duhet me u ridinamizu me mendim pak më të ri, me figurat të reja eventualisht, duhet me shiku pak edhe qasjet, mos me qenë as shumë laksiste, do më thonë të buta, as shumë radikale të ngurta, me pas qasje konkrete, në lidhje me terrenin, me nevojat reale. Nuk ka nevojë me pas shumë ideologji në Kosovë, se mungesa ujit s'është as e majt as e djathtë, mungesa ujit është veç mungesë e ujit. Korrupsioni kur shitet një fabrikë në Kosovë nuk është shitje neoliberale, po shitja nëse është bon sistem të hajnis, atë edhe nëse ka bler një kapitalist i madh, po ta kishte respektu kontratën, të kishte investu 20 milion sa ka qenë programi, i privatizimit do kishte pas sukses. Është një fatkeqësi, sepse po futemi në një mjegull politike që nuk po i konvenon shqiptarëve, është një sistem i orientuar dhe një cikël që do të na marrë shumë kohë, tha ai në këtë bisedë interaktive.